Ish ambasadori Aiku. Do vi ky ambasadori i ri tani? Ky si keni gjasat për këtë ambasadori? Pritshmëri të mira? Asnjë problem asnjëherë ne me Amerikën. Jo, ne me Amerikën. Ky ka qenë centrifugimi që është bërë marrëdhënies tonë. Po. Me të, jo. Po si shpjegohet o burë, edhe kur është qeveri Berisha, edhe kur është në opozitë ka kontraksion. E ke thënë? Po se nuk thot po për çdo gjë dhe për gjëra që duhet thënë, jo, ndryshe nga ky zotëria që thot po për çdo gjë, edhe kur s'është mirë për popullin i cili e ka zgjedhur. Do të thonë amerikanët kanë bërë gabim apo? Po sigurisht që kanë bërë, po tjetër kanë bërë gabim për shembull amerikanët. Se ju ti mendon që amerikanët nuk bën gabime, se vetë amerikanët mendojnë që bën gabime. Unë mendoj që amerikanët bëjnë shumë gabime, po ishte, po ishte kjo, nuk do ishte kjo luftë politike që është në Amerikë, nëse Amerika do ishte një entitet pa zero gabime i prokuror, sigurisht që bëj. Tani unë nuk thashë ata nuk bëjnë, problemi është që ata i bëjnë gabime dhe i rregullojnë vetë, po juve a ju intereson që të jeni në front gjithkohës me ata, se kjo është çështja. Kjo është çështja. Partia Demokratike. Hajde tani. Deklaratë për shtyp. Kote përsëris. Okej. Se është e ditur për ata që duan ta dinë. Ka pas marrëdhënie ndër vite më solide dhe më të frytshme me amerikanët. Po. Në kohën tonë nuk është s'ka pas një president amerikan që ta ketë vizituar Shqipërinë përveç se kur ishte në qeveri Zoti Berisha, apo ja? Jo, jo. Zoti Berisha ka vizituar dy herë shtëpinë e bardhë, apo jo? Po. Zoti Berisha ka pritur në një vizit private në Vlorë ish president amerikan George Bush. George Bushin, babaj. Po, po. Dhe Hillary Clinton ka qenë gjithashtu sekretare shtetit në kohën e qeverisë së Partisë Demokratike. Tani, pra ky rekord përveç nuk tregon pra të marrëdhënie katastrofale siç nuk thash katastrofale, nuk e the, por e përdore në vendin e gabuar. Jo, nuk e the, por e lë në tekstin e saj që po thoje, në tekstin e saj që po thoje këtu shkonte. Pra bie dot në kurthin tënd. Këtu po shkoje Denis, po ska e përdora unë për ty, pra të unë po pres të mbarosh sepse do të them që për shembull, pse të pyeta nuk pyeta. Kështu që të pyeta qëllimisht për ambasadorin e ri se zakonisht informacioni tjetër po për Amerikën, firma e konsulencës që ka ndihmuar Bushët, Tjatin dhe Dhirin, McCainin e tjerë, okay. Po shtyn Kongresin Amerikan që të hetoj për nëngratën e...